Klubi i futbollit Gostivari nga të shtunën startoi me përgatitjet për kampionatin e ri të futbollit në ligën e dytë republikane. Në takimin e parë të klubit për sezonin e ri futbollistik 2014-2015, i pranishëm ishte kryetari i ri Durmiq Beluli, stafi teknik me në krye Mesur Jakupin dhe ndihmësin e tij Amir Veliun, drejtori sportiv Arjen Beqiri dhe futbollist në mesin të cilëve edhe dy përforcimet, Fatmir Ramadani dhe Liris Begjeti. Seansa e parë stërvitjeve u mbajt në stadiumin Ndihmës të Qytetit dhe më të udhëhoqi trajneri përgjegjës Mesur Jakupi dhe ndihmësit e tij. Drejtori i ri sportiv Arjen Beqiri, para fillimit të seancës stërvitore, njoftoi futbollistët për rjedhën e punës me drejtuesit e ri dhe kërkoi nga ata që të punojnë me përkushtim për të arritur objektivat e drejtuesve të ri të klubit dhe u premtoi se do të plotësojnë të gjitha kushtet optimale për punë. Një hap i ri për futbollin e Gostivarit, një fletë e re, domethënë na si klubi i ri, mendoj vjetër i ri me thonë, do me thonë është klubi i cili do të vazhdoje normal si klubi i cili ka qenë në vitet e mahershme me radhë. Besoj se u kyqëm pak me vones për shkak të do me thonë dokumentacionit, filluam me stërvitje sot, ndoshta është pak vonë, por besoj se do të kompletohen deri në startin e sezonit, edhe nuk do të kena problem. Por trajnerin Mesur Jakupi, është kjo një sfidë e re për atë dhe asistentët e ri pasi kanë një obligim shumë serios për të përgatitur ekipin për kampionatin që vjen. Ai para se të fillojë me seancën e parë njoftoi edhe me plan programin e përgatitjeve që do zhvillohet në tre faza. Do të kemi në afat për 4 javë për të përgatitur për ligën e dytë. Në faza e parë është e paraprakt të përgatitje të kalojmë këtu në Gostivar. 10 ditë do të ushtrojmë këtu, mandi faza e dytë do të kalojmë në Mavrov dhe fazën e tretë do të kalojmë, do të kthehemi përsëri në Gostivar. Jam para pa dikund 3 ndeshje, deri do të thonë 3 deri në 4 ndeshje për fillimin. Do të thonë beshtoj se 4 ndeshje do të jenë mjaftueshme për ta gjetur formën e duhur lojtarëve dhe për të gjithë formacionin ideal për sezonin e ri. Jemi në bisedime edhe me 5-6 lojtarë, më thonë qëfë se merim i vesh edhe me ata lojtarë dikund me 8 përforcimet e reja dhe me fondin që kemi ne këtu në ekip, besoj se do tjetë e mjaftushëm për kampionatin e ri. Klubi i futbolit Gostivari nga sezoni 2014-2015 do të garojnë në ligën e 2 republikane në futbol që pritet të startojnë nga data 9 gusht. Tani më është hedhur edhe shorti për ndeshjet në sezonin e ri në ligën e dytë republikane. Këtë edicion në ligën e dytë do të garojnë 4 ekipe shqiptare: Klubi Futbollistik Gostivari, Shkupi, Vllazërimi i Kërçovës dhe Drita e Bogovinës. Java e parë hapet me derbi shqiptar Shkupi Drita. Gostivari do të luajë si misafir ndaj ekipit të Skopjes, ndërsa në Kërçovë do të luajë derbi lokal Vllazërimi na Predoku.